Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës, pas një pune hetimore, duke përdoru metoda proaktive bazuar dhe në inteligencën informative, organizuan dhe finalizuan operacioni policor të koduar tendenca. Në kuadër të këti operacioni, u kap dhe arestuan në flagrancë në tentativ për të vjedhur sendet personale në një automjet në lagje me numër 4 të Durrësit, shtetasi me inicialet JV, 24 vjeç, banues në Durrës. Bazuar në provat e siguruara gjatë hetimit proaktiv dhe veprimeve të kryera gjatë momentit të arrestimit, të 44 vjeçarit është bërë i mundur dokumentimi ligjor i aktivitetit kriminal të vjedhjes së sendeve në automjete nga ky shtetas. Nga hetimet rezulton se gjatë muajit prill 2023 në lagje të ndryshme të qytetit ka regjistruar 6 raste pasi ka thyer xhamat e automjeteve me sende të forta ka vjedhur sende të ndryshme në këto automjete. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës në bashkëpunim me prokurorin vjojnë hetimet për zbardhjen dhe dokumentimin e disa vjedhjeve të tjera që dyshohet se janë kryer nga ky shtetas. Materialet proceduriale në ngarkim të tij ju referuan prokurorisë pra rrethi gjyqësor Durrës për vepra penale, vjedhja dhe shkaterimi i pronës.